Mirush Këbashi, mjeshtri i betutave të thella, nga Leonard Vejsi. E kush nuk e mban mend makun, atë që zvendëson të gratë në ndërmarrën e grumbullimit, i cili nuk arrinte t'ja merrte mirë dorën punëve, por që drejtor miti e kishte mik, dërsa shef Nesimi financave e quan të hiç njëri. E kush nuk e mban mend Lithanin, asketin e ishullin e qarprinvi, i cili helmoi piktorin Andrea, që zbukuron të kishat e kazas, por që theu rregullat dhe u dënua nga peshkopi Athanas. E kush nuk e mban mend Zimon, pensionistin që fli që lë aparat me telefonatat e 0900-ës, e që Semi, proletari e shtëpisët moshuarve, lulet e vjeshtës, e quante të degeneruar. Por, a ishte dhe mësues Nardi që i bën depresion zyshnorës që t'i regulonte notat të djalit të Kristoforit, i cili ishte me pozit në komitet. Dhe po a që ishte sociologu apostoli, cili vërtet nuk lëshon të receta dashurie për vajzën e ti, por nuk donte që ajo të martohemi një këngëtar. Pu, artist, këngëtar. Trarele aktu, trarele atje. Pa karakter. Profesion shumë i dyshim për moralin familjar. Ndërkohë ai ka interpretuar dhe një nga batutat emblem të filmit shqiptar kur luante në rolin e Monsieur Braushit, shoku të burgut të Besim Shkëmbit, që duhet lante borxhet e hajdutit Spahi. Më kanë thënë se ke bërkthes. I e futur studimeve. I e përvesh hekurave. Ah, jo profesor. Tremenia. Po Braushi e di çdo thot bishti i qenit. Ja ka pirë lëngun jetës Braushi, profesor. Bishti i qenit është i shtrembër. Dhe atë sa do që ta tërheqësh, hop, prapë i shtrembër mbetet. Kështu është dhe puna jote. Deri sa ke qenë një heri dënuar, deri në varr bishti i qenit do të mbetesh. Tani më Mirush Këbashi, ky aktore që dashur për publikun e me aq shumë klas, nuk do t'jetë më mes të gjallëve. U lërgua fizikisht pas mesnatës së 5 dhjetorit të vitit 2023. Për t'na lënë si trashëgimi në pelikul, gjithfarë karakteresh e personazhesh të cilat ai interpretoi me aq mjeshtri. Jam dizenjator. Çfarë themore? Dezertor? Jo, shoku partizan, jo dezertor. Dezinjator, do të thënë piktor. Këto ishin batutat nga filmi Ne vinim nga lufta, ku Mirush Këbashi do të kishte rolin e Stilianit. Dhe po ajo që i shkëlqeu në rolin e topografit Veniamin tek emblema e dikurshme, që hapte gropa e fuste shishe nën tokë dhe që për pak e shqyen qenë të fshatit. Unë duhet vendosja thellë nën tokë sinoret e çifligjeve që po zhdukeshin. Ata është personi që do kthej përsëri koha atyre dhe tokat që po ndashim fshatarve ti merrnin përsëri. Artistët po ikin një nga një. Është një hemorragji e vazhdueshme. Vetëm një javë më parë u ngjit në Panteon se vdeta, sepse kështu është jeta. As mund të ndodhë ndryshe. Po ikin edhe hyjet e brezit të dy të aktorëve të mëdhenj shqiptar, plehat e mahnitshme. I dhanë ai shumë kinematografisë dhe teatrit, sepse Mirush Këbashi ishte edhe aktor që shkëlqeu në skenën teatrore. Pa kush e kujton që Mirush Këbashi bëri epokë edhe në komedin Kartela e Verdhë, shkruar nga Haxhi Rama. Ndoshta sepse hija e Togjer Shazivarit, që mbante rendin e qytetin e Lushnjës tek koncert në vitin 36, do të ishte shumë e madhe sa ajo e një tifozi sporti. Por ai dinte ti luante mjeshtrisht të dyja, si në skenën e teatrit, pa ashtu në sheshën e xhirimit. Ndaj pa ishte njohur do t'i bënte ai dhe batutat e filmit Gzhoja e vjetër, ku si shofer pianec i premtonte bashkëbiseduesit Pandi Mylla që e dendi me raki. Mos çaj kokën hiç. Ke bagën tyre. Po kam traponin aty jashtë atë bardhoshin. Shishi, çik budallati. Natën kontrolle s'ka. Po unë për 2 orë gjysmë më kam kap korçën. Nuk çan kok bagja po themun ty. Në shkrimin e tij zyrtar thuhet se Mirush Këbashi u lind më 17 prill 1948 në Shkodër dhe u rrit në Durrës. Por si origjina e tij është nga Gjakova. Me vitin 1970 u diplomua për aktrim në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë dhe filloi punë në teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Aty vazhdoi deri në vitin 1994, duke pasur dhe rolin e drejtorit mes viteve 91-93. Më pas punoi në televizionin shqiptar në departamentin e programeve artistike si ideator dhe prezantues, kurse nga viti 2002 e në vijim në Teatrin Kombëtar. Me vitin 1985, është aktivizuar dhe si pedagog i mjeshtrisë aktorit pranë Akademisë së Arteve. Mirush Këbashi u largua nga jeta toksore, por pas la veten e tij në 10 role. Ai ka në arsenalin e tij të paktën 100 role, nga të cilat 20 janë në kinematografi. Interesant është roli interpretuar prej tij si gazetari kujtim tek Telefoni një mëngjesi. Ja për shembull unë, pse shkrova një artikull për ata që përdorin motorin e shtetit për punë personale, më thyen xhamat e shtëpisë. Tani kam armasa, kam bler xhama rezervë. Ndërsa në rolin e Nikollaqit tek komedia muzikore Karnavalet, Mirush Këbashi shkon edhe më tej. Sikur të ma ngrinit sa rrogën, ajo që më jepni nuk më del. Po ti nuk e shikon se ç'bëhet o lumath. Pastaj unë shpresoj që të ha ndonjë gjë nga ti, e ti shpreson që të hash nga unë. Lëre loni lëre. U gatandis kokoshi një thel. Një Nikollaq Samardxhiu e di se sa rrota duhet lyej në ditë. Mirush Këbashi iku i ngopur nga jeta toksore. Veç duartërkitjeve pa fund dhe mirënjohjes së spektatorit, ai është vlerësuar me shumë çmime medalje.
Një rushkabashi, i cili në fund të vitit 2014 u nderua me titullin e lartë nderi i kombit, më parë kishte titujt artisti merituar dhe mjeshtër i madh i punës. Me 1997, në edicionin e 9 të festivalit eksperimental të teatrit të organizuar në Kairo të Egjiptit, Një rushkabashi është vlerësuar me Sfinksin e Art si interpretuesi më i suksesshëm mes 1000 aktorëve pjesëmarrës nga 46 vende të botës. Ishte pikërisht apologjia e vërtetë e Sokratit që do të ngrinte atë në piedestal. Në festivalin kombëtar të teatrove profesioniste të 1989, u shpall aktori më i mirë me rolin e Sadush Nezirit te komedia Hija e Tjetrit e Rushdie Pulahës. Në vitin 2002, fitoi çmimin e aktorit më të mirë si protagonist në festivalin e aktrimit Apollon 2002 me rolin e Nokes në komedin Sa mirë bëri që vdiq të Ilir Bezhanit. E përveç gjithçka e tjetër që ka të bëjë me rolet, recitimet dhe drejtimin e spektakleve, ashtu siç janë shprehur kolegët e tij, Mirush Kabashi ishte etaloni i një aktori të jashtëzakonshëm, punëtor, njëri shumë familjar dhe shumë korrekt në jetën shoqërore. Por ai do të mbahet mend jo vetëm për aktrimin e tij, por edhe për vitalitetin në maratonën e notit që bënte thuajse çdo mëngjes nga kalata e portit të Durrësit deri në plazhin Iliria. Dhe në çdo rast, si aktor shumë rolësh, si njëri me të njëjtin karakter të pandryshueshëm, ai do të ketë gjithmonë të njëjtin emër, Mirush Kabashi.